Mirë se vini në këtë video ku do të zbulojmë 10 fëmijë me superfuqitë e vërteta. Po, ke lexuar saktë. Në këtë video do të njiheni me fëmijë që kanë aftësi të jashtëzakonshme, të cilat i bëjnë ata të veçantë. Fëmija i parë që do të njihemi sot ka fuqinë e memorjes fotografike. Ai mund të mbajnë në mend imazhet e ngjashme me fotografitë vetëm duke i parë ato për një herë. Kjo është një aftësi e rrallë që shumë pak njerëz e kanë. Fëmija i dytë ka aftësi të jashtëzakonshme matematikore. Ai mund të zgjidhë ekuacionet e vështira brenda sekondave, pa përdorur llogaritese ose ndonjë mjet tjetër. Ai thjesht e di përgjigjen sapo të shohë ekuacionin. Fëmija i tretë ka aftësi muzikore të jashtëzakonshme. Ai mund të luajë çdo instrument pa pasur nevojë për mesim. Ai thjesht mund të dëgjojë një melodi dhe ta luajë atë me instrumentin e tij të preferuar. Fëmija i katërt ka aftësi të jashtëzakonshme me art. Ai mund të pikturojë me detaje të plota çdo gjë që sheh, dhe pikturat e tij janë të krahasueshme me ato të piktorëve të mëdhenj. Fëmija i pestë është një gjeni i shkencave. Ai ka një njohuri të thella për çdo fushë të shkencave, që nga biologjia deri tek astrofizika, dhe ai është vetëm 10 vjeçar. Fëmija i gjashtë ka fuqinë e të folurit në disa gjuhë. Ai mund të flasë në 5 gjuhë të ndryshme pa pasur nevojë për të mësuar ato. Ai thjesht i kupton gjuhët në mënyrë natyrore. Fëmija i shtatë ka aftësi të jashtëzakonshme në sport. Ai mund të luajë çdo lloj sporti me një aftësi të jashtëzakonshme, edhe pse ai është akoma fëmijë. Fëmija i tetë ka një aftësi unike. Ai mund të shohë në errësirë. Ai thjesht mund të ndezë sytë e tij dhe të shohë në errësirë si ditën. Fëmija i nëntë ka një ndjeshmëri të jashtëzakonshme ndaj ndjenjave të tjerëve. Ai mund të ndjejë çdo lloj emocioni që një person tjetër po ndjen, dhe kjo e bën atë të jashtëzakonshëm. Dhe fëmija i dhjetë ka aftësinë e jashtëzakonshme të leximit të mendimeve. Ai thjesht mund të dijë se çfarë mendon një person tjetër vetëm duke e shikuar atë. Këta janë 10 fëmijë me superfuqi të vërteta. Ata janë prova se çdo fëmijë është unik dhe ka aftësi të veçanta që mund të bëjnë të habitur çdo person. Ne shpresojmë se ky video ju ka ndihmuar të kuptoni se sa të veçante janë fëmijët. Ata mund të surprizojnë me aftësitë e tyre të veçanta dhe të jashtëzakonshme. Ne jemi të lumtur që u ndam këto histori me ju dhe shpresojmë që keni gëzuar duke i dëgjuar. Aftësitë e këtyre fëmijëve janë prova se çdo njeri ka potencialin për të qenë i veçantë. Ne jemi të sigurt se do të dëgjojmë për më shumë fëmijë me superfuqi në të ardhmen. Dhe kush e di, ndoshta fëmija juaj ose ndonjë fëmijë që njihni mund të jetë në listën tonë të ardhshme. Mos harroni të ndiqni kanalin ton për më shumë video interesante dhe informatike si ky. Faleminderit që na ndiqni dhe shihemi në video në ardhshme.